ndershëm dhe në përputhje me ligjin. Ajo që vlen të theksohet është se betejë kryesore do të zhvillohet në mes të dy kampeve politike, Partia Socialiste të Shqipërisë dhe koalicionit Bashkëfitojmë që udhëheqet nga ish kryeministri Berisha dhe ish presidenti Ilir Meta. Pra betejë kryesore do të jetë mes këtyre dy kampeve dhe pritet një garë fort përveç në Tiranë, pritet garë fort edhe në Durrës, në Elbasan dhe në disa qytete të tjera të mëdha të Shqipërisë. Po ashtu sa i përket aspektit të sigurisë, me mira pjesëtarë të policisë së Kosovës, të policisë së Shqipërisë, më falni, tashme janë dislokuar në tërë teritorin e Shqipërisë dhe po bëjnë monitorimin dhe sigurin e procesit të zgjedhor. Po ashtu në këtë ditë rëndësishme edhe ushtria është aktivizuar për të ruajtur ambasadat e huaja dhe institucionet e rëndësishme këtu në shtetin e Shqipërisë. Nëse nuk keni ndonjë pyetje tjetër, do thotë kjo është për fillim, procesi është duke u zhvilluar qet, nuk janë raportuar parregullsi dhe probleme serioze, është një ditë e gjatë, do të votohet deri në orën 19 të mbrëmjes dhe specifike këtij procesi është se në tri bashkitë e vendit, në Elbasan, në Kambës dhe në Vorë do të ketë votim dhe numrim elektronik të votave. Pra kjo është specifike këtyre zgjedhjeve dhe në këto tri bashki rezultati sipas parashikimeve do të dihet dikur gjysmë ore pasi të mbyllen qendrat e votimit. Timit pra dikur rreth orës 19:30. Faleminderit edhe për gjitha këto informacione. Ne sigurisht do të lidhemi gjatë gjithë ditës me ju për të parë nga afër se si po shkon procesi i votimit. Vazhdojmë edicionin e lajmeve. Zgjedhje do të ketë edhe në Turqi, shteti i cili para 3 muajsh u godit nga tërmete shkatrimtare dhe u përball me krize ekonomike. Qytetarët turq të dielën do të vendosin për fatin e demokracisë në shtetin e tyre. Analistët parashohin një pjesëmarrje rekorde të votuesve dhe një gardh të ngushtë mes presidentit aktual Recep Erdogan dhe kandidatit të përbashkët të 6 partive opozitare Kemal Kılıçdaroğlu. Vazhdojmë edicionin, dje pas dite në rrugën nacionale Prishtin-Pej, konkretisht në fshatin Vragoli, ku mbetën të lënduar rreth 330 persona më falni. Sipas njoftimit të policisë, në aksident është përfshirë një autobus me targa të huaja, një kamion me targa vendore dhe një vetur me targa vendore. Njësitet përkatëse policore kanë dalë në vendngjarje, janë njoftuar edhe ekipet mjekësore, thuhet në njoftimin e policisë së Kosovës. Të lënduarit janë dërguar për trajtim mjekësor në klinikën emergjente në ÇKUK. Drejtori kësaj klinike, Nasir Syla, ka thënë për RTK se gjendja shëndetësore të lënduarve është stabile. Ndjekim deklaratën e tij. Dikon rreth orës 17:30 ashtu, kanë sjell 13 pacient për një aksidentin komunikacionit. Gjithë janë trajtuar, janë kryer ekzaminimet e duhura, i kanë marrë trajtimit e nevojshme në qendrën emergjente dhe më pas i kanë shkuar në shtëpia për vazhdim tretmentit. Kryetari i Preshevës, Shqiprim Arifi, ka thënë se të aksidentuarit në autobus janë zënës nga Preshevat, të cilët po ktheheshin nga një eskurzion. Nëpërmjet një video në Facebook, Arifi ka thënë se nxënësit janë mirë dhe po presin që të shkojnë një autobus tjetër për t'i marrë dhe t'i kthejë në Preshev. Ndjekim deklaratën e tij. Sa po informova që nxënësit të cilët kanë qenë në rrugëtim për në ekskursione kanë pas një eksident të vogël. Më siguruan që të gjithë nxënësit janë mirë dhe shëndosh dhe janë duke pritur për momentin autobusin zëvendësues që të vazhdojnë rrugëtimin. Vetëm dasha të njoftoja njëherë prindrit se gjithçka është në rregull, rreni të qetë dhe më siguri do të më ndihmoni nga fëmijët e juaj informacionet. Gjithë lajmet e orës 8 për këto dhe informacionet e tjera, takohemi në orën 9 deri atëherë, mirupafshim.